Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Lucern dhe jap mësim online në matematikë. Dhe sot me datën 7 janar 2021 po e përdorim rregullin e L'Hopitalit për me kalkulu sjelljen kufitare të funksionit x² - 4x pjesëtu për x - 4. Çka thot rregulli i L'Hopitalit? Thot këtë. Nëse një funksion tendon drejt infinit pjesëtu për infinit apo 0 pjesëtu për 0, në këtë rast kalkulojmë nalt derivatin e parë dhe poshtë derivatin e parë dhe pastaj e analizojmë funksionin. Do thotë, në këtë rast e marrim pjesën e sipërme x² - 4x, nxjerrim derivatën, kemi 2x - 4, dhe në pjesën e poshtme gjithashtu nxjerrim derivatën dhe është thjesht 1. Pastaj rishkruajmë funksionin tonë në limës x drejt infinitit si 2x - 4 pjesëtu për 1 apo thjesht limës 2x - 4 për x drejt infinitit. Për x drejt infinitit, pse? Sepse e pam këtu kem x² - 4x, do thot x² dominant dhe shkon drejt infinitit, dhe poshtë kemi x - 4, dhe nëse x shkon drejt infinitit, gjithashtu kjo pjesa e poshtë më shkon drejt infinitit, do thot e kem këtu kushtin e parë, infinit pjesëtu për infinit, dhe për këtë arsye kem, do thot e kemi nxjerrë ndamas derivatin nga pjesa e sipërme dhe e poshtme, dhe po dalim tani te limes 2x - 4 për x drejt infinitit, dhe ky është thjesht, do thot, nëse kemi 2x dhe 2x shkon drejt infinitit, kjo i bjen 2 herë infinit -4 apo thjesht infinit. Do thot, nëse x shkon drejt infinitit, funksioni jon x² - 4x pjesëtu për x - 4 shkon gjithashtu drejt infinitit.